Ndryshme do të jetë kjo fundjavë e parë e muajit maj. Më shuarit kanë fituar liridalje jo vetëm të shtunën, por edhe të dielën deri në orën 10. Për gjatë këtyre dy ditëve, fëmijët deri në 14 vjeç do të kenë në krah jo vetëm nënën, por edhe babain për të shëtitur, nga ora 11 deri në orën 17:30. Jo vetëm kaq, por e shtuna do të vazhdojë të jetë një ditë blerjesh të ushqimeve dhe ilaçeve. Rregulli i ri njoftuar nga kryeministri lejon të qëndrojnë hapur deri në orën 17:30 dyqanet ushqimore dhe farmacitë. Të gjithë bizneset e tjera do të jenë të mbyllura deri ditën e hënë, përfshirë furat e bukës dhe tregjet e fruta perimeve. Lëvizja do të bëhet në këmb pasi automjetet private do të vazhdojnë të qëndrojnë të parkuara, përveç atyre që kanë autorizimin për katës në fundjavë. Ndryshimet e reja shërbejnë edhe si një test për të gjithë shqiptarët, sa të kujdesshëm do të jenë për të ruajtur distancimin social, duke u shndruar në rrugtar të shëndetit të tyre dhe të familjeve.